fair thonë që i kanë pjellet e tyre njëri kryeminist, njëri ish kryeminist, duke në kuptuar se Liberation. Kur ju ishit në parti dhe ishit e kisha për Ilir Meta. Për Ilir Meta. Po, okay. Po, me që jemi tek Ilir Meta, si ç'i komentoni Ilir Meta? Çfarë komente keni për Ilir Meta? Harxhë komente. Keni bashkëpunuar me to? Apo jo? Ku forcat politike kanë pasur një akord, po. Mm-hmm. Dikur. Me Ilir Meta Monika Kryemadhe keni pas akordin. Dihet, po. Jo, po ju pyes me cilin prej? Po dihet ajo historia, s'e pyet sikur ka ardhur sot Shqipëri. Po ju pyes. Ka kaluar ai ka kaluar histori. Okej, do të bashkë, me që keni më shumë dëshirë do të pyes për programin. A mund të më thotë dikush se kanë pasur shumë, me që kjo është pjesa që ju e vlerësoni më shumë. Sa është fatura e atij programi, sepse thjesht njerëzit thonë janë shumë gjëra të bukura, shumë gjëra të mira për qytetarët, një pjesë e realizueshme apo jo kjo mbetet për të parë, por sa është fatura e atij programi që keni prezantuar? Po të jap dy shembuj që ta kuptosh, sepse kjo nuk është një pyetje që mund të marr vetëm një përgjigje. Kërkon kohën e vet, po, unë jam gati të vi bashkë me shumë gënesi, me shumë gënesi ta diskutojmë. Vetëm me programin ton të taksës së sheshtë, vetëm me efektin e luftës kundër informalitetit, pa llogaritur rritjen ekonomike që sjell taksa sheshtë, pa e llogaritur fare, vetëm me luftën kundër informalitetit, duke e marrë në mënyrë shumë konservatore, sikur informaliteti do të zbres nga 40% në 20%, pra jo në zero, buxhetit të Shqipërisë do t'i vinë në total afro 3.6 miliard euro më shumë se sot. Pra, vetëm nga kjo, 3.6 miliard, okay? Vetëm nga kjo. Ndërkohë që rritja ekonomike që programi ynë mundëson, bënd të mundur, do të sillte për qytetarët një rritje të ekonomisë brenda 4 vjeçarit parë midis 20 dhe 25% të 4 vitet bashkë, dhe sigurisht do të shtonte rrugën për një rritje edhe më të shpejtë ekonomike, sepse do të konsolidonte zinxhirin e dobësuar të vlerave ekonomike, siç është bujësia shqiptare, e shkatëruar nga mungesa subvencioneve, nga mungesa e industrisë përpunuese, hedhja e prodhimeve tyre bujësore për shkak konkurrencës pandeshme nga prodhimet e eksportit e tjerë e tjerë, apo si përmarja shqiptare e goditur në palc duke filluar nga fasoneria që këta bëjnë sikur se ekziston, por që jep bukë qindra mijëra familjeve shqiptare deri tek prodhimi shqiptar, tek shërbimet shqiptare, tek turizmi shqiptar. Dhe shtylla e dytë e programit që është ekonomia e re, në funksion të cilës një pjesë të mirë këtyre të ardhurave, pothuajse 800 milion euro nga këto 3.6 miliard euro të ardhurave shtesë, ne do t'i përdorim për të mundësuar që në krye të 4 viteve 25.033 shqiptar të jenë trajnuar me trajnerët më të mirë amerikanë dhe europianë në fushën e teknologjisë informacionit, të kemi krijuar një treg për cilin sot ka uri për investitorët që duan të vinë në Shqipëri, por nuk e gjejnë rinin shqiptare të përgatitur për këtë ekonomi të re, me të ardhurat minimale prej 2000 eurosh në muaj.